Sobre tanto o que You. gosta. Yeah, you is from Germany. Is que Ah, vamos lá, é o Conde Martins ou com Germany? bom. Aí fiz a mania, se ela ficar a olhar, não gosto de ideia. Ela me arrasta os Não, atores. no co, se é para tu encher cá e vlava em pé a cozinha para a CRC e vlava em fata na risa de ao cão e essa cão de Germania e é cachorro. Já o com. Aí se há piadinha de um tiro, amor. Boa. Este é o gasto de dinheiro, o preço da arena, Ernst Thiemann, né, não sei se é. Minha trigata ouro. Ela, hei, se ela faz uma, faz chimia, faz rainha, faz magado. Aí vês, tentem que espaço é esse. Há cá gozu costuma de olho, também vão ficar prisioneiro em castinho, mas lhe. So much. Boa. Silezinho. Po qërë në kanë po i qmejt e kitë sanë që nuk përdo mi bon shtetit dhe qëqarë ose shqiptore, vëdim, ajo dike, po ato që ka ike, ato ike që i ka bon këta kanë të vetë, shpirtin të Po, huna. e pse këtë burgosëri që po ikin, realisht po ikin, për ta që i kështu kushtimisht po ikin ose po aratisen, po shkojnë po vendosën në Bujanavcë. Pse jo për shumë ka Shqipëria ose diçka tjetër, pse për gjonë qasë zgjidhje? Po i gjenë se unë sa di, tash nuk e di sigur që nuk i këta një intervju dhe këta nëse, në mojë buje. Sa di, tash sa është e vërtit nuk e di. Pse për shumë në intervju nëse si këtanë, këta dhe më thonë mujnë me posa dhe ka Shqipëria, për shembull në Shqipëri, pse bashkë Bujanovës? Po Shqipëria e për Kosovës. Ja e, pëse kanë këta farë intervjullin, internacionalin, europullin, këta këti kanë që me thonë, ja jep njën atit, Por njën, deklaratat edhe kështu e vajat këtë një. ministres drejtësisë Albelina Axhiu që tha Serbia ka bashkëpunuar me këta që kanë ikur burgi, çka mendon ti? Shqipëria? Tha që mund të ketë implikime edhe se shteti serb në ikjen e këtyre të mbanë të burgosërve. Nëse zgaboj çtu e tha diçka. Po ja, vesh që ja fut këtë, hajtë, fështu se me paspënu Serbia, nuk vjen me ta një një në shtetë tonë. Nëse ti keni mund që ati personit me dollë për burgit edhe ku vjen për ta vronë personin në shtetë tonë në nuk për në ujë. Pa ka Kë, pos, aja më në kërë kremo, shka dush. ti ke pos edhe shak gusht, a ka pos, dhe me thonë, ideja për jetë, aj fatën aj rizi, dhe me thonë, jo vish me ikë, po ka pos plan me jetu, me kriju familje. Qa, qa, e vërtetës. Ka do shtë gjerina, se bëllë, a ti shka jetë a veç në burg? A ju rritë në burg, apo, dhe? Çka po mendon për Normal këtë Arianit Kucin, avokatin që shkoi me tu trupin? Apo mendon që ka me bu që... zgjidhje ajo se ai ministri i punëve të brendshme edhe zëvendëskë ministri serb Dačići pindrishton deklaratat. Herë po thotë kena me dërzuar, po thotë s'është fatun herë. E s'ka qara pa e dërzu, se ndërkomtarët nuk e lonë. Evropa se për Kosovën sa kështë dërzu për. Për vetë vendu si në rrëve që kështë dërzu. Pse shka këtë bëjnë Ta vetë për... vendusja këtu? Por... Jo A për shtimi shesha ka po një me thujnë? vetë vendusjen. A, po a për shesha po thujnë? Ja nuk është të rrëve, ja nuk është të anëja, këni. Gjoma të mund në shqitoj.